Mungesa e koshave për hedhjen e mbeturinave është kthyer tashmë në një problem për shumë lagje të qytetit të Durrësit. Një problem të tillë vuan dhe lagja 14 në rrugën Asti Gogoli. Shqetësues është fakti që rritja e temperaturave dhe hedhja e këtyre mbeturinave në ambiente të hapura rrezikon që të kthehet në vatra infeksionesh për këtë komunitet. A keni probleme tani me rritjen e temperaturave që këto mbeturina të ndryshme hidhen këtu në mes të rrugës? Po, ka mbeturina ashtu sa dush, po kazanët nuk ka, kazanët janë atje përpara te lokalit tjetër aty. Ka edhe këtu të imbledhin ato komunitetet nishtuese, kupton? Po ju si komunitet, u si lagje, nuk mendoni që duhet keni kosha dhe ju këtu? Lagje 14 jemi në këtu. Nga shina tani e kap 13, ne është 14. Po lagje 14 është shumë e madhe dhe nuk mund të ketë kosha vetëm në një pjesë, duhet të ketë kudo. Po normal, po ku ti thosh? Kosha duam këtu. Nuk mbajnë këtu në gjendje, vjen makina i merr herë pas here, po prapë i djegin, çojnë tym na ndoti na bën këtu. Kështu që kosha duan. Nuk e di, andaj kanë vënë rrugë, po drejt rruga jon i bën vetëm për reklam nga rrugët këtu, s'na kanë pru kosha. A mendoni se tani me rritjen e temperaturave këto mbeturina të gjendura kudo kthehen në vatër infeksioni për ju? Patjetër që infeksioni është vap. I paguim gjithë tatimet, gjithë ato domthon çaj janë. Gjithë i paguim, edhe prapë nuk i pastrojnë. Shkojnë plera, pislliqe gjithmonë, nuk i kanë pastru. A mendoni që këto mbeturina me rritjen e temperaturave kthehen vatër infeksioni? Të gjitha infeksionet, smundje, me shkonja, gjëra gjitha, pislliqe bëhen dhe smundje janë. Gjithë njerëzit smurën, kalamajt na smurën gjithmonë. Ajo që na bie në sy është që edhe këta dy kosha të vetmit që gjenden përgjatë kësaj rruge nuk pastrohen.